fokusimi në aftësitë, krijimi mundësive për punësim dhe vetëpunësim të personave me aftësi të kufizuara. Një projekt i financuar nga zyra e bashkimit evropian, implementuar nga People in Need, shoqata për developer dhe handikuese. Qëllimi i përgjithshëm i këtij projekti është që të ofrohet ndihmë personave me aftësi të kufizuara që të në tranzicionin apo kalimin e tyre nga skema sociale në tregun e punës, si dhe krijimin e mundësive për hapjen e bizneseve të reja apo zgjerimin e bizneseve ekzistuese. Mund të jetë diçka e cila do ta pasuron idenë bazike këtu. Më dhe mos ta pastrojnë, sepse vetëm në atë mënyrë mund të jeni konkurus të tre. I'm very happy to hear that 60 people are supported with counseling services and 15 people will be receiving small grants to develop their business ideas. As I said, there are three projects addressing people with special needs. Bashkëpunimi gjatë vitit 2015 besoj që ka qenë mirë, ka pas sfida, kemi dhënë në binar disa projekte të mira që kanë vdekur edhe shoqërinë, po edhe grupet ose personat me aftësi të kufizuara. Personat me aftësi të kufizuara të shihen si qytetarë të barabartë dhe të ta të shihet aftësitë e jo vetëm pa aftësitë. Pikërisht në projekti sot ka arritë që nga 15 persona dhe pikërisht edhe 15 familje, ku këta biznes do të vazhdojnë punën e tyre dhe me dhe do të tregojnë vlerat e tyre në shoqëri, por gjithsesi edhe do të mundet të largohen nga skemat sociale, cili është të qëllimi jonë kryesor për edhe i ministrisë. Ishte një thirrje për aplikim, kemi kërkuar koncepte për biznese, nga personat me aftësi të kufizuara kryesisht, cilët kanë aplikuar tek ne, kemi mbajtur më pas një trajnim për të fituar aftësitë më të mira të shkrimit të biznes planeve, po gjithashtu edhe të menaxhimit të biznesit. Më pas kemi vazhduar me konsultime shtesë, kemi asistuar ata që të përmisojnë biznes planet e tyre, kemi bërë edhe një analizë të tregut, bashkarisht me këta përfitues. Analiza e buxhetit vjetor momentale, orëra për mbjellin e serës, plera të ndryshme dhe produkte tjera, materiali për tjeles tjera, janë 24% të buxhetit. Biznes planin jem ka të duaj me ofrimin e shërbimeve për personat e vendëm, në fushën e teknologjisë informative dhe komunikimit. Kryesisht ka të bëjë me ofrimin e trajnimeve në përdorimin e pajisjeve kompjuterike dhe mobile, të cilat punojnë me programe të veçanta ose siç njihen ndryshe screen reader apo lexues ekrani, thonë. Ideja më është që kam hapur një kiosk, unë me këto mjetet e dhona nga People in Need. Besoj që kam ndikuar shumë për të mirë, kam qenë një shtytje me shumë e mirë për këtë, do më thëmë për biznesin që e bëj unë. Pasë që e kam bërë për zgjedhjen, muaj në prilli kam të rejkë shumën e grandit, me njerë kam fillu me startu punën, i kam ble makinat cilat më kanë dasht që një kohë gjatë, përse kam fillu me punu, tash punej me makineri më të përsosura, më të reja, cilat janë profesionale, me cilat më ka lecu shumë puna, tash puna ime është më efikase, më e letë, kursen kohë më shumë dhe normal klientët janë më të knaqër me punën time. Këto grande janë gjithmonë të mirë se ardhura për neve, sepse unë jam në fillim të punës, nuk është që punoj që shumë vite, jam fillestare. Normal që fitimi këti grandim ka ndimu me mështy për para, me kriju vetët kushte më të mira për me punu. Në ka ndimu shumë se këmë puna se në ka ndonë një shtypje shumë të mirë për para. Se une
Prej komunës vendin vetëm e kum pas pak para, shumë ma erët para se me fitu grandit. Po kum problemi, do më tonë pak tollat, pak budgetit, s'na ka mjaftu dresa erdhe ideja e këti grandit. Kur e mura grandit, të mamë vada një forë, të mamë një forë të mirë. Masë që i kum të rejkë parët, të mdo kum startu e kum hapë këtë kiosk. Më tonë se këtu u kam prejtë zjarasën e ato fonde e kum bo, të më tonë dire që peshini nësatë. Më tonë kjo u kam këtë zjarë, unë këtë u pitë zjarasë e kum dërtu u krejtë. Sot është një ditë jarëzakonisht e lansëshme, duke marrë për asu që i sot lansot i shërbim i rinë kërësot për vetë pulsimin e personë masë kënduar, kur bestoj që është synim i gjithë, edhe i socionave, edhe i shështëri civile, dhe të gjithë aktereve që pa dushim dëshirojnë që të kejnë në Kosovë ndryshe. Pulsimi mbështetës në që thatë dhe paraforcëm e është një shërbim i ri që po fillon të implementuat në Kosovë, është shërbim jaft profesional për cilën edhe kemi angazhuar 8 persona në Kosovë, në Komunën e Prishtinës, Ferizajt dhe Komunën e Prizrenit, të cilët persona janë trajnuar nga një organizatë profesionale qeka e cila mjëllet me punësimin e personave me aftësi të kufizuare. Qëllimi kryesor i yni është që të identifikojnë aftësi dhe shkatësit e personave me aftësi të kufizuare, ku më pas aftësi dhe shkatësit e tyre i lidhim me nevojat e tregut punës në vend edhe krijojnë pozita të reja të punës për ta në bashkëpunim me bizneset kosovare cilat janë të gatshme për punësimin e personave me aftësi të kufizuare. Pas këti projekt, do më thamë, që i kanë prezentu hendikosit dhe këshidar të punësimit nga hendikosit disa persona më të këfizu në dhafësit e tyre, disa biznes në kanë dalë të interesuara që të i marrin dhe të i punësojnë disa persona më të këfizu në për Kosovë. Ndërra ta biznes ka qenë edhe Viva Fresh Store, e cila ka punësu dikond rreth 5 apo 6 persona mafës të këvizunën në tërë Kosovën, por punësimi ka ndiku shumë për të mirë dhe shumë pozitivisht një jetën time personalisht. Klinikën rezonanca kom fillu tash është muj 7 që po punoj këtu. Këtu punoj në recepcion, bëj pranimin e telefonatave për caktimin e terminive të pacientave, bëj pagesën e pacientave, pranimin për cjelljen, e tyre, bëj futjën e donave në kompjuter në sistemi që e kemi. Kjo ka ndiku te për pozitivisht punën time, përshkak se tash jam person shumë aktiv, jam person që i them vetës kam përgjegjësi që unë duhet t'i kry. Zakonisht këto më kam prit shumë mirë, edhe e kam përkrojën e tyre, edhe thjesht më kam po mësmuni person më aftësit, ku fizume, po mundi i barabart me në qithë të ato. Tu fidu prej dritoreshës aftije, masan edhe stofi tjirë. E këmor në imen, që jam shumë e knaqër me ta, i krynë punë nështa edhe ma mirë se motrat që s'kan aftësit ku fizume. E këm angazhu në disa vene për më i këqyrë disa punë, disa pacientat të disa mjekë. Me një ajo vetën lirë edhe me një ajo vetën që është i kushin, që është i kry një punë me njerë. Jo që e kemi marë për në ilmash të sajna. Punon mirë, vjen me regon punë, nuk kam asni vrejtjet aja. Të përfitimet që mund t'i kjenë në bizneset nëse punësojnë persona më aftësi të kufizuar, përveç përfitime ligjore, pra që i përmbushin një obligim ligjor, ata përfitojnë edhe ngritjet i moshit dhe çka është më e rëndësishme se përfitojnë edhe njerëz jashtëzakonisht kualitativ. Persona më aftësi të kufizuar nuk kërkojnë të punësohen vetëm të jenë të përmbushin obligimet ligjore, por ata kërkojnë që të jenë pjesë aktive e punës të cilët ata dëshirojnë ta bëjnë.